Ta natyravita ju kanë dhënë në fakt katër. Në fakt, ku ti jemi drejtuar që është marr peng, Lamës apo Elbasan? Unë peng është marr i gjithë vendi. Apo jo. Zoti Meta më falë. Kajo, të zoti Rama. Në 3 vite ju keni dhënë 400 nënshtetësi me procedurë të veçantë me iniciativë të tuajën, por edhe 900 nënshtetësi me procedurë të zakonshme. Cilat kanë qenë kriteret që ju keni përdorur për të vendosur kaq shumë procedura të përshpëtuara, edhe në fakt pa kaluar më parë edhe nga Ministria e Brendshme për kontroll të sigurisë? Tani me që jemi në fushën e arsimit, se këtu jemi simi për këto çështje, këtu erdhëm këto çështje hapët ju dhe unë me që jeni munduar nga Korça, nuk mund të lija të ktheheshit duar bosh apo jo, si është thonini. Këtu jemi për nderuar një mësuese të jashtëzakonshme, e cila është e parruar, Luiza Dule, që humbi jetën kohën parë në një aksident tragjik, në një ditë vështirë të akullt, duke shkuar drejt të nxënësve të saj, pa ju shmangur detyrës, siç për fat keq i shmangen detyrës shumë figura publike në momente të rëndësishme që duhet të bëjnë detyrën ndaj vendit edhe ndaj komunitetit apo grupeve të interesit. Edhe ishim këtu të gjithë bashkë për të nderuar të mësuese, të dëshmore, të arsimit shqiptar, si kurse kemi patur dhe kemi edhe raste të tjera të sakrificave dejnëve të mohim të tyre për të mësuar fëmijet, për të ndryquar fëmijet. Dhe kjo është moment për të treguar një kujdes shumë më të madh për figurën e mësuesit, për të forcuar pozitën e tij në shoqërinë tonë, në çdo komunitet, për t'i mbështetur ata shumë më tepër, sepse janë shumë prej tyre, sidomos në zona të tilla, të cilat çdo ditë ndeshen me vështirësi të panumërta, dhe sidomos t'i edukojmë fëmijët me dashurinë për vendin, por dhe t'u pirojmë të gjitha mundësitë që potencialet e tyre t'i realizojnë në vendin tonë, që të mos na mbyllen shkollat vit pas viti gjithnjë më shumë për shkak të mungesës së fëmijëve. Tani, që lidhe ka kjo me procedurët që thatë ju? Të gjitha të shpifjet që sponsorizohen, kuptohet nga se zdoat përmend fjallën rilindje, se rilindja zdo mos të trevën e gjarkut Korçës është shumë e shenjë, se prapë jemi tek nxënësit edhe ju e dini se çfarë tha Petronini i jashtëzakonshëm. Kur të më vrasin, tha, gjakun mblideni, tha, që fëmijët ta të shkruajnë gjuhën shqipe. Pra, më fal. Alena, pa dyshim e kam shumë e kam shumë frymëzim. Edhe kishë gjithë mirat vetëm kishë një defekt që nuk ishte nga skapari. Tani kalojmë tek çështja që thatë ju. Të gjitha këto janë shpifje. Tani. Për arsye sepse kushtetuta ka patur shumë të qartë edhe ka të qartë që shtetësinë e vetëm presidenti i Republikës. Së dyti ka patur dy procedura që ta dinë gjithë qytetarët që këto ditë janë ushqyer me mashtrimet nga më të ndryshmet për të shmangur vëmendjen nga afera të mërshme e qeneratorve dhe shumë afera tjera. Të gjithë shqiptarët duhet ta dinë që sipas tyre është normale që për shembull kolegu ju e gazetar Batoni e ka marrë me procedurë të posaçme nga një president i mbarshëm shtetësinë, por është anormale që Kim Emeti, një figurë shumë e njohur apo jo, ta marrë me procedurë të posaçme. Pse? Sepse Kim Emeti mbron edhe Shqipërinë, mbron edhe kufit e Kosovës. Së dyti, në rast se, me që jemi tek arsimi, s'doja ta përmendja, në rast se presidenti Meta nuk do të përdorte procedurën e posaçme
jo sipas ministrisë brendshme. Zonja për shumë Besa Shahini, që ka qenë ministre e arsimit për 2 vjet, nuk do të kishte marrë akoma shtetësinë në Shqipëri me procedurat e ministrisë së brendshme me qëndrimin të paktën për 5 vjet, jo më të ishte bërë ministër e arsimit dhe ikosisht edhe të kishte vazhduar më pas rrugëtimin e saj. Dhe si ky rast ka dhe shumë raste të tjera kur vetë qeveria ka kërkuar procedurë të posaçme për shumë qytetarë të ndryshëm. Tani, këta shqetësohen, më vjen keq që po e përmend, pse ka marrë me procedurë të posaçme partnerja dhe bashortja që jeton prej 8 vjetësh e profesori Ylli Pangos. Ajo duhet ta kishte marrë para 3 vjetësh me procedurat e Ministrisë së Brendshme, sepse për 5 vjet çdo njeri e merr. Tani kur kemi të bëjmë me një bashkim të rregullt familjar, çfarë të bëj presidenti i Republikës kur i thonë që na i zvarrisin apo jo, na pengojnë, na bllokojnë. Dhe ta dini që është e konfirmuar zonja në fjalë edhe nga shërbimi informativ që është brenda të gjitha rregulla dhe nuk përbën asnjë shqetësim për terrorizëm. Ndërkohë, fikjet e radarëve nuk e cënojnë sigurinë kombëtare, apo jo? Ndërkohë, avionët që bëjnë ato punë të tjera, apo jo? Po. Urdo? Është vërtet se kemi dhënë në shtëpinë shqiptare një person i cili në fakt supozohet se ka kryer 5 vrasje dhe ka marrë në shtëpinë shqiptare sigurisht nga. Po pse më habit, më thuaj emrin? Më thuaj kush është emri? Pse merrni me shpifjet e rilindjes? Rilindja është, se s'doja ta përmendja fjalën rilindje këtu në Korçë. Sekti, ta vetëm këtë punë, ka vetëm propagandë vetëm shpifje. A tha para një javë, para se të mblidhej asambleja, kryeministri aktual që Ilir Meta takon persona të botës krimit apo jo, ka takuar edhe u kërkon në angazhim për zgjedhje. Çfarë thashun? Para asambleja, zotri, unë nuk jam shoku jot. Mua më thoi, kë kam takuar? Thoi edhe shqiptarve, thoi edhe asamblesë tënde që mos e kthen në një asamble të rathare. Se ju e dini se si i përgjigjet popullit shqiptar asamblesë të rathare, apo? Apo se dini? Me top! E dini ju, se ka tregu historia, po. Më falë, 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 falë. Fal. Qaj i thoi li me të? Orë zotri, më thoi, kë kam takuar? Kush është? Kure kam takuar? Se unë jam tërkoni, shëqyruar nga garda e Republikës, dhe në qofë se unë pas kam takuar një njeri të botës krimit për të angazhuar atë gjë me zgjedhje, unë jap të reqe, s'ka problem fare, edhe zgjidhej, vë një tjetër aty në presidencë edhe më falë. Ua ka thënë a i kam takuar una? A doni t'ua them unë kë ka takuar? Po jo të gjitha tani. Po. Po pse dosjen e Shijakut edhe të Dibrës nuk ju mjaftojnë juve? Pse u tërhoqë nga gjyqi me bildin? A e dini ju? Se do të dilin gjëra tjera, se ka ajo është ka orë, ka shumë orë aty.